Mos fol atë po je me zor për ta pullur. Jo se kam kap me zor, e ka përgënjeshtruar vetë. Sërish po akuzon për një gjë që ta ka përgënjeshtruar personi. Tjetër, do të bëj një pyetje tjetër ta Ledioni. Po si do bësh bisedimin ti? Do sjellësh prapë histori nga jashtë. Do të shaj. Do të bëj një pyetje për tjetër në darkë. Dole dhe bëre sikur nuk e kuptove atë që ta Ledioni. Jo. Dete një orë. Jo. Një orë pas kam denjur. Një orë. Herën e dytë e kuptove direkt, sepse do të thotë që e ke dëgjuar herën e parë. E ke dëgjuar herën e nominim, tha. Dhe thash si nominim, televotim kokë me kokë. Të konsideroj një burr të zgjuar. Dhe mos më thuaj që nuk e dëgjova herën e parë. Jo. Tha do ndahesh nga dy lojtar në një. Çfarë problemi ke ti? Ke akuzuar Nubin që nuk kupton dhe kuptoi Nubi para teje, ë? Po shumë ishte më i qetë. Do me thënë ti, kur do nuk kupton. Nuk isha i qetë emocionalisht. Okej, atëherë nesër po ta çojmë deri në fund të diskutimit. Në fund fare kur thua që këtë vajzën e kam e dua jo, po kam interes, e dua, nuk e di ç'ke thënë, të kam zemër. Të kam zemër. Interes nuk kam thënë. Kam pëlqim për atë, e kam zëm. E kam zemër, çfarë do me thënë? Se si them Gerda ke